Flasim për zhvillimet në Kosovë, Drizan Çala, ekspert sigurisht me mua në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Drizan, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Esmeralda, për ju dhe për shikuesit e juaj. Faleminderit shumë. Ka tërhequr jo pak vëmendje një deklaratë e kryeministit Albin Kurti pak ditë më parë, kur paralajmëron akte të tjera, ndoshta sulme të tjera në veri të Kosovës. Ka informacione çfarë po paralajmëron kryeministri Kurti? Tanë me pas datës e 24 shtatorit, faktori vendori sigurisë dhe ajnë, dhe gromptari kam bashkërëndua veprimet e tyre duke më lidhë informacion relevante në teren, pa në onën tjetër është vrejtur tani me edhe një veprim paradoksal nga pala serbe, e cëta ato terroristë të cëtë ishën të neutralizuar nga ona policisë e Kosovës, i ka shpadhur heroj, apo më mi themi shteti i Serbisë kam bëtë ditë zi, dhe kjo de facto pe e patë indikacionin që mbrapa sulmeve faktikisht tani me Serbia është pa kontestuar se ka qëndruar dhe pritet që në javët dhe muajt në vijim në rasë në do të kemi ndonjë paraflem të zgjedhjes përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë dhe dialogu tani më siç është duke ndodhur nuk do të vazhdojë pas datës së 24 shtatorit. Pra pyetja mbetet asaj se pse duhet mbajmë dialog kur gjërat në teren po janë ndryshe dhe mbi këtë baza dhe indikacione dhe faktorë relevantë Kryeministri Kurti përmes mekanizmit të sigurisë vendor ka marrë dhe ka nxjerrë informacione relevante që tani më mund presim veprimet të ngjashme apo identike po vetëm në një format pak më ndryshe duke e përdorur si sulme tani më të organizuar brenda territorit të Republikës së Kosovës në drejtim të Bregjit Kufitar sepse 24 shtator ishte nga pjesa jashtme për të hyrë në territorin e Republikës së Kosovës. Pra skenarët janë të ndryshëm, potenciali për të eskaluar situata është bukur e lartë. Mekanizmi vendor dhe ai ndërkombëtar janë duke përgatitur për çfarë skenar të moshëm, duke shtuar edhe forcat e rendit ndërkombëtar në kuadrin e komponentës së KFOR-it. Edhe shtimi i forcave në fakt ngre pak pikpyetje, forcave të KFOR-it nëse kanë informacione apo nëse shtimi i forcave është thjesht për të parandaluar çdo tentativë të mundshme për eskalim të situatës. Tani më është e qarë që 24 shtatori de facto pjesë e fajt të dështimit të mbrojtjes e integritetit territorial të Republikës Kosovës për një periudhë caktuar kohore i është veshur edhe mekanizmi ndërkombëtar KFOR që ka për mandat për misionin mbrojtje dhe integritet territorial të Republikës Kosovës dhe duke pa për bazë që numri reduktuar i KFOR-it në Kosovë ishte deri në 3000 zërtar, pra kupi tyre vetëm 1500 janë forcë operacionale, këtë de facto ka shtyrë ministrat e mbrojtjes të kuadrës të NATO-s të veprojnë dhe mendojnë që për të zbatuar misionin në përpikmëri do të kemi shtim të numrit. Duke futur këtu një element esencial që tani më e ka marrë komponentën e KFOR në udhëheqje, komandanti i ushtrisë turke i cili kishte në Kosovë gjatë muajit para pra kishte forcat e saja të vendosur në pjesën veriore, tani më rezultatet nga këto takime dhe vëzhgime nga njësitë të caktuara në teren kanë për nxjerrë një përfundim të tillë që duhet kemi shtim të forcave për të parandaluar çdo mundësi të mundshëm çfarë do agresionin që mund të vinë nga jashtë për të futën në territorin e Republikës Kosovës. Pra forcat ndërkombëtare janë si ta parandalojnë hyrën eventuale të ushtrisë së Serbisë në territorin e Republikës Kosovës, apo më mirë themi për të diktuar më parë në rast se do të kemi ndonjë lëvizje të caktuar në drejtim të Kosovës. Sa i përket forcave ekstreme, terroristët të cilët veprojnë në komunat serbe dhe të cilët janë pjesë përbërëse grupeve strukturuara kriminale dhe shtetërore të Serbisë, tani me mekanizmin e sigurisë vendore i Kosovës është duke marrë gjitha masat relevante duke vëzhguar eksponentët të caktuar të cilët veprojnë në territorin e Republikës Kosovës, të cilët kanë lidhje me grupet e caktuar të Milan Radojičićit dhe në rast se do të vrejë ndonjë ndryshim eventual në komunat serbe në brendësinë të territorit të Republikës Kosovës, atëherë do të veprohet me zbatueshmërinë e plotë të forcës ligjore, që dha de facto do thot arrestim dhe si dhe paradresis personat të cilësin pjesë përbërse, alo po janë pjesë përbërse e një formacion qoftë politik, qoftë ushtarak. Jo, po, duhet ndalim pak tek deklaratat e Vučić, Drizan, duket një gjukre tjetër, pasi e mori në mbrojtje, Milan Radojičićin, tash më tha sa i do dënohet. Nga ana tjetër, njeriu që gjatë gjithë kohës ka kundërshtuar zgjedhjet në veri, tash më tha se serbët duhet marrin pjesë në këto zgjedhje. Po, të gjitha këto deklarata ishin para nisjes për në Kim. Tani më çështet janë interesante, ne kemi potencuar për mediumin e juar para dis momi dhe afro një viti ku kemi thënë se partneri i ri strategjik i Serbisë do të jetë Kina, meqenëse Kina nuk është involvuar në luftën e Ukrainës.
dhe njëkohësisht ka një bazament jashtëzakonshëm në mbështetjes së Këshillit të Sigurisë së Kombeve të Bashkuara duke luajtur rolin e saj neutral. Kjo sa i përket çështjes së vizitës së tij në Kinë, sepse me Rusinë tani më po di dhe po nënkuptohet që çështjet janë tani më bukur shumë të kohëlavitur sa përket mbajtjes së ndonjë mbështetje politike në arenën ndërkombëtare si pasojë e luftës në Ukrainë. Në anën tjetër, sa përket tani më deklarimeve të asaj që do duhet mbahen zgjedhjet dhe është shtuar lista serbe përmes deklarimeve publike se zgjedhjet do duhet mbahen në komunat veriore të Republikës Kosovës. Kjo është pikërisht ajo loja politike të cilën tani më vështirë po tenton të ikë dhe po të shkëvojë çfarë do sanksione të mundshëm ekonomik politik në drejtim të Republikës së tij nga faktorë ndërkombëtare sepse është provuar dhe është tentuar dhe është kalkuluar. Është provuar ndërhyrje ushtarake, para ushtarake përmes formacioneve kriminale, terroriste dhe kontraktorëve ushtarak. Është provuar në faktin edhe planifikuar në faktin asaj që në rast të ndonjë dështimit përgjegjësi do duhet vi para drejtësisë vendore të shtetit të tij, në rastin Milan Radosicit. Tani më faktët janë relevante në kontekstin e asaj që tenton si ta shfaqësoj vetveten dhe këtë është duke arritur në përpikmëri me një efikasitet jashtëzakonisht të lartë, bazuar në elementin esencial që Parlamenti Evropian tani më e ka bukur shumë problem të fusë sanksionet në drejtim të Serbisë, me sens se antarët e disa vendeve që në kanonirë Kosovën dhe që Serbia ka marrëdhënie të shkëlqyera diplomatike, ja pamundëson që të kemi sanksione. Në anën tjetër, Aleksandar Vučić do të përdorë elementin esencial që do të përdorë elementin esencial në ato që do të duhet të përdoren elementet e caktuara sa i përket çështjes të asaj që në rast se do të kemi sanksione, atëherë Serbia nuk mund ta mbështesë më luftën kundër Rusisë në përmes furnizimeve dhe dhënies së aspektit logjistik industrial të mbrojtjes në drejtim të ushtrisë së Ukrainës. Çfarë pritet një pyetje fundit nga peshqja e madhe që viziton Kosovën dhe Serbinë? Peshqja e madhe për qytetarët janë përfaqësuesit e Bashkimit Evropian, Shteteve të Bashkuara, Italisë, Gjermanisë dhe Francës. Tani më kjo është vazhdim në asaj që do të ndodhë sot në Tiranë, pra në procesin e Berlinës, dhe është duke u zhvilluar për herë të parë në një vend jashtë Bashkimit Evropian, dhe de facto ato do të merren dhe do të shohim takime që do të bëhen edhe nga ana e qeverisë kriminalistit të Kurti në raport me faktorë ndërkombëtar, dhe de facto tani më jemi në fazën përfundimtare të asaj që quhet shuttle diplomaci, ku peshqja ndërkombëtare që do të vizitojnë Kosovën de facto do të jepen deadline i fundit i arritjes së marrëveshjes përfundimtare që duhet të jetë deri në fund të 2023-s, pra në nëntorin 2023 do duhet të jemi të kanalizuar sa i përket marrëveshjes përfundimtare së Kosovës dhe Serbisë dhe nuk do të kemi ndonjë vazhdimsi të këtij dialogu që ishte deri më tani aktiv në mes Kosovës dhe Serbisë sepse është vërejtur këtë esenca dhe fushë primtaria e këtij dialogu që zhvillohet deri për çdo këtyre viteve nuk ka ndonjë rrezik përfundimtar. Tani më do shkojmë në all in. Pra do të kemi datën deadline-in e fundit ku Kosova dhe Serbia në një konferencë ndërkombëtare që mund të mbahet në Paris në administrimin e presidentit Macron, me qenë se Franca do të ketë një rol tashmë më vendimtar sa përket politikës dhe sigurisë në kodet e Bashkimit Evropian, do të kemi një takim të nivelit Rambouillet ku do të kemi në nënshkrim mes paleve dhe pikërisht peshqja ndërkombëtare do të luajë këtë rol dhe këtë mundësi që pale të vinë dhe mos kemi ndonjë situatë e cila de facto do të na azhasoj apo azhasoj më shumë në analogjinë e Ukrainës me Rusin apo Hamasit, Palestinës me Izraelin. Pra fokusi do të jetë që mos kemi ndonjë vatrë të re të krizës në territorin e Ballkanit për numër. Po në rast se do të kemi, atëherë konturat e ndryshimit politik dhe gjeostrategjik do të ndryshojnë dhe mund të shihim ndoshta në rast se do të kemi ndonjë tentativë ushtarake nga Serbia në Kosovë që mund të aneksohet apo futet në protektorat ndërkombëtar Serbia përmes pushtimit të drejtpërdrejt nga forca ndërkombëtare sepse dihet botërisht në aspektin ushtarak se Serbia është satelit i Rusisë dhe mbi këtë bazë edhe Vučić tenton tani më të krijojë një mini satelit i Kinës në kuadrin e Ballkanit Perëndimor. Falenderoj shumë Driza. Gjithatë mirat.